dua ta përshëndes vendimin e gjykatës që i la të lirë të katër protestusit, asnjëri prej tyre nuk ka kryer asnjë shkelje të ligjit, kanë qenë si qytetarë të lirë për të protestuar kundër keqeverisjes së Edi Ramës, në një protest madhështore, qytetare dhe pajësore, dhe nuk ishte asnjë arsye as për të shoqëruar dhe as për të marrë peng nga policia prej rreth 2 ditësh. Është bërë gjatë ditës së djeshme kallëzim penal dhe një ankesë pranë agjencisë mbikëqyrjes policore, po unë dua secilit prej tyre t'i bëj një paralajmërim publik që dhuna jashtë asaj që lejon ligji është akt personal dhe merë pasoja dhe ka pasoja personale. Çdo punonjës i veshur me uniformën e policisë do duhet të respektoj ligjin, të respektoj të drejtat e njeriut dhe nuk mund të ushtroj kur dhun nën autoritetin e uniformës punojësit policisë. E përsëris, se cili prej tyre është identifikuar, do të mbaj përgjegjësi penale nga A-ja te Z-ja, sikundër për aktin personal të dhunës që kanë kryer, të jenë sigurt që do të mbajnë dhe përgjegjësi personale.